Edmond Hagjinasto ish ministër i transporteve, qëndroi në prokurën e posaçme SPAK për gati 4 orë. Ai u pyet në cilësinë e deklaruesit nga hetues të byros kombëtare të hetimit. Çështja për të cilën Hagjinasto dha versionin e tij lidhet me përmendjen e ish funksionarit në dosjen Meta dhe konkretisht për çështjen e fibrave optike. Por ish ministri i transporteve, kur doli nga prokurë e posaqme SPAK, tha se u pyet për disa çështje, si të qoftë ato i mbajti sekret. Është përqyshe sekretja, po jeni dhe unë pozit vështirë, pëse po eshtë? Kus po eshtë, po thema dhe që duhet. Atër konkretisht për qëfar këni që në SPAK? Ka mardhë për si dëshmitar për çështjet saktuara. Dosjen Meta e tjera? Faleminderit. Me ish presidentin Ilir Meta nën arrest me burg pranë 313-ës e po ashtu me disa masa më të lehta sigurie që janë detyrim e paraqitje. Tani më, SPAK ka hyrë në fazën tjetër të hetimeve për këtë çështje dhe lidhet konkretisht me pyetjen e ish funksionarëve të lartë. Për Top Channel, Anila Hoxha.